Falin time, veri veshin lutjesime si pas të vërtet të sate, dhe gjomë si pas drejtësi sate, dhe mos unë gjysh me shërbëtorin ten, sa një gjallë do të dali drejt për parateje, sa armiku mandoj që i shpirti dhe marzoj jetën për dhem, më vurin vendet e erta si të vdekurit prekoje, shpirti mu të rishtua dhe zemra mu të rëndit. Kujtova ditë e lashta, mendova gjithë veprat e tua, si le ndërmen pun të duarve të tua. I shtriva duar drejteje, shpirti im kajtje për ty si toka e thatë. Të gjom shpejt o Zot mu zufryma, mos e kthe me një fytyrën të ndër prej meje, që të mos bëjmë si ata që zbritën në varë. Bej që të dëgjoj për dëllimin të në mëngjes se të këti shpresova. Tërko mo Zot ullu ku duhet teci se të këti e kam varur shpirtin. Shpëton pra në miqve të mi o Zot se të këti kërkova stre. Mëson të bej dëshirën të ndër se ti e përëndia im. Fryma jo të mirë do të mu dhe ishë në vend të drejtë. Për emrin të ndër o Zot gjallëron. Si pas drejtësi sa të nëzi shpirtin tim nga trishtimi, dhe si pas mëshirës sa të shfarosi armisht e mi, dhe shkatëroj gjithë ata që i dërojnë shpirtin tim, se unë jam shërbëtori ytë. Dhe gjoma zosë si pas drejtësi sa të edhe mësurin gjysh me shërbëtorin tënd. Dhe gjoma zosë si pas drejtësi sa të edhe mësurin gjysh me shërbëtorin tënd. Fryma jote e mirë do të mudhejsh në vend të drejtë. Lavdia atit e birit edhe shpirtit të shenjë, tani e prere një tjetë vë amin. Aliluja, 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 lavdim të jo përëndim. Aliluja, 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 lavdim të jo përëndim. Aliluja, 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 lavdim të jo përëndim. O Zotë shpresa jo në lavdim të ty. Me paqe le ti lutemi Zotë. Më shiro Zotë. Paqe që lartë të nëzide për shpëtimin e shmirë të rave ta, le ti lutemi Zotë. Jelej Zotë. Paqe në të rëbotës, qëndrimin e mire të kishave të shenjë, të përëndis të përbashkimin e të gjithëve, le ti lutemi Zotë. Më shiro ata që i mbrënda në të me besh prestari dhe frikë përëndije, le ti lutemi Zotë. Më shiro Zotë. Për kërë episkopin tonë, Anastasin të ndëruar në presbiterit dhe diakonatën më Krishtin, për të rëkërin dhe populli, le ti lutemi Zotë. Më shiro Zotë. Republikën e Shqipërisë, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, le ti lutemi Zotë. Kyrie eleison. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend dhe për ata që banojnë në të me besë, le ti lutemi Zotë. Më shiro Zotë. Mëra të mira, begati të pembe të dheu dhe përko, me paqe le ti lutemi Zotë. Më shiro Zotë. Për ata që lundrojnë, që udhëtojnë, për të sëmurët, huajtë si të robërit, edhe për shpëtimin e tyre, le ti lutemi Zotë. Kini e lej Zotë. Të shpëtojmë prej çdo i dërimi, zëmërimi, rreziku dhe nevoje, le ti lutemi Mëshiro Zotë. Ja në shpëtona, mëshirona dhe ruajna u përëndi me hirin të. Kini e lej Zotë. Të rëshejnë të ndëpacënuarën, të përbibekuarën, të lavdëruarën, zënjë të në lindës edhe gjithmonë virgjërën mari, bashkë me gjithë shenëtorë, duke kujtuar vetën tonë dhe njeri tjetërin, edhe gjithë jetën tonë Krishtit Perëndis, le t'ja parashtrojmë. Ty, o Zotë. Zëti të përketër lavdia, nderimi dhe adhurimi, atit birit edhe shpirtit e shenjë, ta një përere në jetët e jetëve. Zoti dhe u shpajnë në
Apropo fiind de pânura te barla, mâniană te durat, el de tropia te
Oh,
Să-ți vă strot de geomă, mua, ce te ferez de pastromă,
Gëzohu se ti mban atë që i mban të gjitha,
Gëzohu o yll që tregon diellin, gëzohu o gji që trupëzon hyninën, gëzohu ti me anë të së cilës për të rritet krijesa, gëzohu ti me anë të së cilës foshnjëzohet krijuesi, gëzohu o nuse pa nuse rua. Gjithsot kujtojmë mbledhjen adhuruese me nderim të kryeëngjëllit Gabriel. Gjithsot kujtojmë hirodëshmor Montani dhe Maxima e shoqja dhe 26 martirët në goti. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tuaj Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Pe koje mi
Te divet mă catova, de
të keqe në bëra për para teje, kështu që ti e i drejtë në fjallët e tua, dhe i kjellën në gjikimin të. Jate kusura në bau dhe si dhe në mëkate, më lindi në naime. Se jate kdeshe të vërtetën, të patreguara dhe të fsheta, e urtësi së sate mi tregove. Atme me i sop dhe do të pastrohem, lamë, dhe do të bëhem më i bardhë se të borra. Dhe më të dëgjoj gëzim dhe gazëllim, dhe do të më gëzoj në shprat e do pësuara. Oh.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison,
ani părere în iete te iete vă. Amin. Ulidhës edhe më më nëtritës duke ndërruar me imne, le ta madhërojmë. Shpirti madhërojnë Zotin dhe prima imë më nga zëllua për përëndin në shpëtim tarin tim, se odin sytë mi për ulesinë e shërbëtore se ti, se ja që ta një tutje, gjithë breza do të më numërojnë, më të ndëruarën se kerubimet, dhe më të lavdëruarën pa krasim se serafimet, që pa u cënuarin dhe fjallën përëndim, me të vërtet dhe i lindëse, dhe të madhërojmë. Amin. Și să-i îndrăști de Zotii,
Yeah.
pacele ti lutemi, Zotit. Për pacin që larta si dhe për shpëtimin e shpirtrave tale, ti lutemi, Zotit. Për pacin e të robotës, qëndrimin e mirë të kishave të shenjta të Perëndisë, dhe për bashkimin e të gjithëve, le ti lutemi, Zotit. Për këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që në brenda në të me besim, shpresëtari dhe frikë Perëndie, le ti lutemi, Zotit. Për kryepiskopin ton Anastasin dhe mitropolitin Athanailin, të nderuar e presbiterin dhe diakonatën më Krishtit për të rëklerin dhe popullin, le ti lutemi, Zotit. Për Republikën e Shqipërisë, Severin Ushtrin dhe gjithë popullin, le ti lutemi, Zotit. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend dhe për ata që banë ndërto me besim, le ti lutemi, Zotit. Për era të mira bekatit të pemëve të Dheut dhe për kohë me paqe, le ti lutemi, Zotit. Për ata që lëndrojnë që udhëtojnë për të sëmurët dhe vuajtësit të robërit, dhe për shpëtimin e tyre, le ti lutemi, Zotit. Që të shpëtojnë prej çdo idhërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, le ti lutemi, Zotit. Lutemi edhe për pushimin e menjëhershëm të luftës vëllabrasës së të Rusisë kundër Ukrainës, për shërimin e plagëve, për rehatësimin e gjendjes së refugjatëve, për ndalimin e përshkallëzimit të mëtejshëm të konfliktit armatosur. Lutemi edhe për rivendosjen e shpejtë të unitetit të ortodoksëve, për paqëndrimin, faljen, solidaritetin, pajtimin, që me ndërgjegje të pasër t'i drejtojmë me himnë dhe lutje Zotit të kryqëzuar dhe të ngjallur, ati që i paqëson të gjitha. Për krak na shpëtona më shirona dhe ruajna o Perëndim me hirin të. Të rëshëjnë dhe të pacënuarën, të përmimekuarën, të lavdëruarën, zërën tonë i lindës edhe gjithmonë Virgjërën Marinë, bashkë me gjithë shenjtorë, duke kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetëri dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, letja parashtrojmë. Përsëri dhe përsëri me paqe, le ti lutemi, Zoti. Për krahët na shpëton, më shiron dhe ruaj na o Perëndim me hirin tënd. Të rëshënjtë dhe të pacënuarën, të përmirëbekuarën, të lavdëruarën, Zotin tonë Fillindës edhe gjithmonë Virgjërën Marinë, bashkë me gjithë shenjtorët duke kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetërin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, le t'ja parashtrojmë.
sëri dhe për sëri me paqen e ti lutemi Zotit. Për krahët na shpëtona, mëshirona dhe ruajna Perëndi me hirin tënd. Shëjnë të të pacenuarën, të prime bekuarën, të lavdëruarën, zojën tonë i lindës edhe gjithmonë Virgjën Marinë, bashkë me gjithë shenjë tonë, duke kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishti Perëndisë, letja parashtrojmë. Thank you.
Zotit. Oh.
Vrasit for të lumërit, kryepiskop for të hirshmit dhe perëndis zgjedhurit, mitropolit e mitropolisë for të shenjtë të Tiranës dhe Durrësit, të lartit dhe eksarkut të Ilirisë, detit perëndimit dhe gjithë Shqipërisë, atit dhe kryebariu tonë, të shumë ta i qofshin vjetë. Vrasim për përëndim, në shpëtim të arin tonë.
Si pasă Marcu, te vom re. Edhe në atë kohë, një prej turmës u përgjigje dhe tha: Mësues, prurat e këtij timbiri që ka frymë të pagojë. Edhe ku do ta zërë e thë poshtë dhe shkumëzon, e kërcëllin dhëmbët e ti dhe thajet. Edhe u thashën dëzve të tu të nxjerin, por nuk mundën. Edhe ju përgjigje dhe tha, o brezi pa besë, deri kur do të jemë bashkë me ju, deri kur do t'ju duroj ju, si dhe një pratë të kunë. Edhe ja te ke prunët e ka i, edhe kur fryma e patë, për një herë e shkundi fort, edhe i ra për dhe, edhe rokullise i duke shkumëzuar. Edhe Isu i pyeti tatin e ti, se sa kohë ka që kur se i ngjau kjo gjë, edhe ai tha, që kur se ishte fëmijë vogël, Edhe shumë herë hodhi edhe në zjarë dhe në ujra që ta umbasë, por nëse mund të bësh gjë, letë të dhimbset për ne dhe ndihmona. Edhe Isu i tha këtë, nëse mund të besosh të gjitha janë të mundura për atë që beson, edhe ja pra për një herë ja ti fëmijës së vogël të thirri me lotë, duke thënë, besoj o Zot, ndihmoje pa besinë time. Edhe Isu i kur pa se shumë njerëz po mbideshin duke vrapuar së bashku, qortoi frymën e dyre duke i thënë, frymë e pagoje dhe shurdhër, unë të urdhëroj dil nga i, edhe të mos hysh më tek ai. Edhe fryma duke përtitur e duke u shkundur atë shumë fort, doli, edhe djali u bë si vdekur, aj sa shumë veta thoshi se vdiq, edhe Isu i e kapi për dore dhe ngriti, edhe ai u çua. Edhe kur hyri në një shtëpi, nxënësit e tij e pyesin veçan, sepse ne nuk mundëm ta nxjerrim. Edhe ai u tha atyre, ky lloj s'mund të dal, vetëse me lutje dhe me agjërim. Edhe si dolën andej shkonin nëpër Galile, edhe s'donte ta marrë vesh njeri, sepse mësonte nxënësit e tij, e u thoshte atyre, se biri njeriu të dorëzohet njerëzve. Edhe do t'a vrasin edhe si të vritet, të tretën ditë do të gjallë. Le të themi të gjithë me të
tërë shpirtin dhe me tërë mendjen tole të themi. Zot i gjithë pushtetshëm, Perëndi i jetërve tanë, të lutemi dëgjo dhe më shiro. Më shiro në Perëndi sipas më shiro sate të madhe, të lutemi dëgjo dhe më shiro. Për të krishterë, shpresëtar dhe orthodoxë. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Lutemi për krepiskopin ton Anastasi dhe mitropolitin Athanai. Lutemi edhe për vëllezërit tan, priktërin, tiromonakët, tirodiakonët monakët, dhe për tërë vëllezërin tonë në Krishti. Lutemi edhe për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjes dhe falje të mëkatit dhe shërbëtorët Perëndisë, gjithë të krishterëve, shprestarë dhe orthodoksë, që banojnë dhe ndodhe në këtë qytet. Lutemi dhe për të lumuri dhe gjithmonë kujtueshmi të meluesë të kësaj shtëpie të shenjtë, dhe për të rreturit dhe vëllezërit tanë të parafjetur orthodoks, që prehen me shpresë këtu e kudo. Lutemi dhe për ata që sjellin pemë dhe bëjnë punë të mira në të kishtë të shenjtë të gjithë nderuar, që mundohen që psali, dhe për popullin që qëndron rrotu, e pret për te mëshirën e madhe dhe të pasur. Mëshirozo, se ti je Perëndi mëshirues dhe njëri dashës, dhe ti ta drejtojmë lavdinë, ati të birit dhe shpirtit të shëjnë, tani e për herën e jetë të jetëve. Lutjuni Zotit ju ka tikumenë. Ne besimtarët le të lutemi për ka tikumenë. Që ti më shiroje Zotit, që të mësoj o fjallën e së vërtetës, që të zbuloj unë gjillin e drejtësis, që ti bashkoj me kishën e shenjtë katolike dhe apostolike, shpëtoj më shiroj për kraj dhe ruaj o Perëndi me hirin të. Ju ka ti kumenët kretuaj Auliani Zotit, ata bashkë me ne të lavdrojnë emrin tënd të gjithë nderuar dhe madhështor, të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, tani e për erën e jetës të jetëve. Përsëri dhe përsëri me paqe le t'i lutemi Zotit. Për krah na shpëtona, më shirona dhe ruajna o Perëndi me hirin të. Urtësi këtë ruajtër në gjithë nebre fëtisë e shate, dhe të drejtojme lavdino atit e mirit dhe shpirit të se ka një përkjere në jetë të jetëve.
Me pryftërinë e tënde kujtoftë Zoti Perëndia ynë, në mbretërin e ti gjithnjë tani e për herë e në jetë. Kryepiskopin, Donën Anastasin, dhe gjithë vlazërin tonë me Krishtin, presbiterit dhe diakonët, kobidon shpestaru dhe heken dhe ushtrim dhe ti, e gjithë ata ke banojnë në dodhën e këtë kytet, e në rritët e pitrope të këmëtare dhe rojës e kësa e kishtë e sendë, që dhe të gjithë në ke marim që në këtë meskinore, dhe të afrëm i tanë dhe ata ke janë të semur, i kujtoftë të Zotë i përëndia në breterin e ti, gjithë e tani e përkjerën e jetët dhe jetëve. Amin. Krye priftërin e të ndë, ne kujtoftë të Zotë i përëndi, në breterin e ti për gjithë një tani e përëren e jetët. Dertuis de rumdo, e të kithë më kujtu e shuri dertuis dhe dhruis të kisheve të sendet të perandis, ata kërën për fene për atë dhe, e të kithë e të rizë vlesërit anë ke kanë deruar jetë, me sprehes gjallja dhe jetë pasosu, dhe ata ke kujtuam në proskomidhin të sen, i kujtoftë të zoti perandjene për të rinë ti, gjithëne tani e përkjerën e jetë të jetëve. Plotësojmë lutjen tonë ndaj Zotit. Për dhuratat e çmuara të paravëna, le t'i lutemi Zotit. Për këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që hyjnë në brenda në të me besim, shpresëtari dhe frikë Perëndie, le t'i lutemi Zotit. Që të shpëtojmë prej çdo hidhërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, le t'i lutemi Zotit. Krak nga shpëtonë, më shirona dhe ruaj nga u përëndime, hirin të. Më shirona. Ditë në të tërë të përsosur të shëjnë, me pajqit pa më kashme, letja lypim, Zotin. Fajna, Zotin. Ëngjëll pajqe ju dhe heqës besnik, ruajtës dhe shpirtra dhe trupave tanë, letja lypim, Zotin. Fajna, Zotin. Djes dhe falit dhe më katet, Fajve tona, le t'i lypim, Zotit. Fajna, Zotit. Të mirat dhe të bishë për shpirtra tanë, dhe paqe për botën, le t'i lypim, Zotit. Fajna, Zotit. Që të kalojmë në paqe dhe në pendim, jetën që në mbetit, le t'i lypim, Zotit. Fajna, Zotit. Parim të prishtert, jetëson, pa dhimbje faqe bardh, Me paqe dhe mbrojtje të mirë, për para gjykatorës së frikshme të Krishtit le të lypim. Fajna, Zotit. Të të rëshënjtë, të pacënuarën, të përmi bekuarën, të lavdëruarën, zonjën tonë, Hilindës edhe gjithmonë Virgjërën Marinë, bashkë me gjithë shenjtorët duke kujtuar, vetën tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis le t'ja parastrojmë. Oh,
me përdëllimet e biritën të vetëm lindur, me të cilin je i bekuar, bashkë me shpirtin tënd të rëshejnë të mirë dhe jetë bërës, tani e për erë, e në jetë të jetëve.
duke thirur dhe duke thënë. Thank you.
të gjitha ta që ka nërmë dhe të gjitha e të gjitha. Që me një gojë dhe me një zemër të lavdërojmë dhe të imnojmë emrin tënd të gjithë nderuar dhe madhështor, të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, tani e për herë në jetën e jetëve. Amin. Dhe do të jenë me zgjidhje dhe Perëndisë e Madhe, Shpëtimtari Dorë Jezu Krist, me ju të gjithë. Pasi kujtuam gjithë shenjtorët përsëri dhe përsëri me paqe, le t'i lutemi Zotit. Për dhuratat e çmuara që u plantuan dhe u shenjtëruan, le t'i lutemi Zotit. Që Perëndia ju në jeni dashës, i cili pranoi ato si aromë shpirtërore, në altarin e ditës shenjtë të qellore dhe të kuptuar me atë mendjes, të na dërgojë si shpërblim. Hiri një nërë dhe dhuratën e shpirit të shenjtë të le të lutemi. Që të shpëtojmë për çdo i dhërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, le t'i lutemi Zotit. Për krahët na shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndim me hirin të. Duke lypur bashkimin e besës dhe pjesëmarrjen e shpirit të shenjtë, vetën tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë letja parashtrojmë. Dhe bënate dhe një Zotje pa drojtje pa dënim, të guxojmë të të thëresim atë, Ti Perëndin qiellore të themi. A ty në qiell në qiell, u shenjtërov emri yt, ardh mbretëria jote, u bë dëshira jote, si në qiell ashtu e në dhe. Bukën tonë të përditshme, jep na neve sot, dhe fal na fajet tona, si kurse dhe ne u afalim fajtorve tanë, dhe mos na shtjerë në ngasje, por shpëtona nga elim. Se joti është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia e Atit, e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për erën e jetës të jetëve. Kretalet ja ulim Zotit. Shurin dhe njeri dashjën e birit tënë të vetëm lindur me të cilin je i bekuar, bashkë me shpirtin tënë të të rëshejnë të mirë dhe jetë bërës, tani e për erën jetë të jetëve. Thank you.
fort lumturi. Në ungjillin e sotëm, kemi një ngjarje e cila na paraqet për gjërimin e një ati për fëmijën e tij. E një ati të dhëmshur, i cili shkon pranë Zotit dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht, duke njohur fuqinë dhe pushtetin e tij kundrejt frymërave të ndyra dhe të papastra, të cilat e mundojnë dhe torturojnë njeriu. Ky prind shkon tek Jezusi duke i thënë: "Të lutem, kam sjellë ti një birë që ka frymë të pagojë, e cila e mundon djalin tim, e rrëzon poshtë dhe e shkumëzon aq shumë sa i kërcëllisin edhe dhëmbët dhe lë të thatë për dhem." Kështu e bëjnë demonët njeriu. Kur njeriu nuk e njeh Zotin dhe nuk ka prezencë përpara Unis, kaq i egër dhe njeri vrasësh është djalli, sa e turturon njeriu, e mundon dhe kërkon akoma që të mbas edhe shpirtin e tij. Ndryshe nga Perëndia, që e vlerëson njeriu, e do krijesën e tij të dashur, dhe kur e gjen atë të rënë, e ngre, e pastron dhe e vendos sërish në gjendjen e tij fillestare. Kjo është dashuri hyjnore. Kjo është jeta e përjetshme. Ky është burimi i ekzistencës së njeriu, vetë Perëndia. Dialogu midis babait të fëmis dhe Zotit tonë Jezu Krisht vazhdon më tej duke i thënë: "E kam prur edhe tek nxënësit e tu, ti mbir, por ata nuk mundin ta shëronin." Dhe shikojmë keqardhjen e Zotit tonë Jezu Krisht kundrejt njerëzve. Perëndia e do njeriu, e do krijesën e tij të dashur, dhe për këtë erdhi në formë njeriu, e jetoi midis njerëzve, se nuk duronte dot nga zemër dëmshuria të shikonte krijesën e tij që mundoi prej djallit, por erdhi dhe na shpëtoi. Ajo që kërkohet nga ne është të pohojmë hirin, të lëqisim mëshirën, të mos e fshejmë bamirësinë e Perëndisë kundrejt nesh. Këtë bëri edhe Krishti me prindin e djalit të sëmur, i vuri në dukje besimin e paplot në kërkesën e tij për shërimin e djalit. E quan atë besëpakët. Mjerim i plot për djalin, mjerim i plot edhe për tatin. Shëndet i pakët, por dhe besim i pakët. Kaq kohë kam qenë pran jush, deri kur do t'ju duroj juve. Keqardhje ndjen Zoti për njerëzit, sepse e quajmë atë mësues, por nuk këshillojmë me të. E quajmë atë të dhëmshur, por nuk kemi besim tek ai. E quajmë dritë, por nuk e shohim. E quajmë udhë, por nuk ecim në të. Më pas ai urdhëron të atin që ta sjell djalin përpara tij, dhe Jezusi, për ta mbështetur dhe zgjeruar besimin e të atit të djalit, akoma edhe më tepër e pyet atë. Jo se nuk dinte përsa kohë djali mundoi për frymës së ndyrë, por kërkonte që i ati ta pohonte vetë atë çka kishte ndodhur me djalin, dhe kështu i thotë: "Që kur ishte i vogël, shumë herë fryma i ithte në zjarr për ta djegur, në ujra për ta mbytur, dhe vazhdimisht e mundon për ta vrarë." Dhe këtu shikojmë këmbëngulljen në përgjërimin e atit të fëmijës që i drejtohet Krishtit. Por nëse mund ta bësh, bëje, të lutem. Ki mëshirë për ne dhe ndimona. Çështja nuk është a mundet Zoti ta shërojë, por nëse njeriu arrin të besojë tek ai. Celsi është besimi plot me ndërgjegje të plot që buron në marrëdhënia e krijesës me krijuesin. Ky besim duhet fuqizuar. Brenda pabesisë lind tashmë një besim i ri. Zoti qorton, por nuk e lë njeriu të bjerë në dëshpërim,
Edhe Isui e nxit që të besoj duke i thënë: Nëse mund të besosh se unë mund të bëj këtë, të gjitha janë të mundura për atë që beson në mua. Në këtë pikë na tregohet klithma e lutjes së një zemre atërore. Besoj o Zot, ndihmomë në besimin tim të pakët. Ky akt vjen pranë Krishtit shpresën e vetme për shërimin e djalit të tij. Vjen rrezën e dritës brenda errësirës së thellë të natës që e zotëronte atë. Vjen mundësinë brenda fatkeqësisë. Dhe më njëherë Jesui e qortoi frymën e ndyrë duke e mëruar atë si ajo është. Frymë e pagoi, e shurdhur, dil dhe nga ai dhe mos u kthe më përsëri. Djalli mund të mposhtet nga fuqia e besimit. Besoj o Zot, ndihmomë në besimin tim të pakët. Një lutje e cila solli mrekullim. Solli shërimin e djalit të ri, i cili mundohej që prej vigjëlisë së tij nga fryma e ndyrë. Ndihmomë o Zot në besimin tim, se është i pakët, por fuqia jote është e madhe. E di o Zot që vogëlsia ime nuk arrin të gjejë prezencë përpara teje, por di dhe një gjë tjetër, se sa shumë ti o Zot e do njeriu. Prandaj të lutem, ndihmomë në besimin tim të pakët. Ky është mesazhi i pjesës së Ungjillit sotëm. Nëse kemi besim sa një kokër sinapi, tek fuqia dhe dashuria e pamas e Perëndis, atëherë të gjitha janë të mundra. Kjo kërkohet edhe nga ne. Zoti i di nevojat tona, i di ato që na mungojnë dhe ato që na duhen. Di sëmundjet dhe nevojat tona, por ajo që kërkon ai nga ne është të pohojmë dhe të pranojmë se me anë të ti janë të gjitha të mundura. Ku je o Zot, thërret i dëshpëruar njeriu? Jam brenda thirrjes tënde, përgjigjet Perëndia. Ki besim se çdo gjë është e mundur për atë që beson në mua. Amin. Me frikë Perëndie, besë dhe dashuri afroni. Thank you.
O, Perëndi, shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd. Drejt pas ju punguam me misterin finore të shëndat kulluara, të pavdekshme qëllore jetë bërës dhe të frikshme të Krishti, si që meriton leta falenderojmë me Zotin. Për krak në shpëtona më shirona dhe ruajna o Perëndi me hirin të. Ditën të tërë të përsosur të shëj, me paqet pa mkashme duke lypur, vetën tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishti Perëndis, letja parashtrojmë. Se ti e shenjtërim ynë dhe të drejtojmë lavdin, atë të birit edhe shpirit të shenjt, tani e për erën jetë tjetëve. Leti lutemi Zoti. Zot që bekon ata që të bekojnë edhe shintëron ata që kanë besim në ty, shpëtoje popullin tënë dhe bekoje trashëgimin tënë, ruaje të rësin e kishësate, shintëroje ata që duan hjeshin e shpisate, ti shpërblej ata me lavdi me anin e fuqisate hynore dhe mos në lërne që shpresojmë më ty, pali pache botësate, kishave të tua, priftërim dhe u dhe i zvetan, ushtriz dhe gjithë popullin tënë, se shdo dëni e mirë dhe shdo durat dhe përës Sosur zbre që larta zi prej te i ati të dritave, dhe ty ta drejtoj më lavdinë, falenderimin dhe adhurimin, ati të birit edhe shpirtit të shenjë, tani e për herë në jetë të jetëve. Să vă mulțumim pentru vizionare.
mëshirona dhe shpëtona. Me urata të krye Zotit tonë të shenjtë, o Zotit su Krisht, Perëndi mëshirona dhe shpëtona. Shetrin e